Pas akuzave të bëra nga Partia Demokratike për ilaçet e skaduara, ka reaguar qendra spitalore universitare Nën Tereza, që i ka cilësuar këto pretendime si të pavërteta. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza nuk përdoren ilaçe të skaduara. Ato që janë servirur si dokumente dhe prova nuk kanë të bëjnë me procesin e menaxhimit administrativ dhe nuk kanë të bëjnë në asnjë rast me lëvizjen fizike të sasisë, gjendje të medikamenteve të magazinuara, e aq më tepër për përdorimin e tyre për pacientët. Kjo është lehtësisht e provueshme në farmacinë e spitalit. Sipas QSUT, ngritja e këtyre pretendimeve të pabaza po dëmton qëllimisht punën e ekipit mjekësor në shërbim të pacientëve. Sqarojmë se në sistemin elektronik SIP, lëvizja e medikamenteve në të gjitha nivelet, nga farmacia qendrore deri në nivel pacienti, bëhet vetëm brenda vlefshmërisë, skadencës së medikamentit, dhe pas këtij afati çdo lëvizje bllokohet automatikisht nga sistemi në të gjitha nivelet. Theksojmë që për terapinë ditore të pacientit është e bllokuar edhe e pamundur të shkarkohet një medikament i skaduar. Nuk ekziston dhe nuk ka asnjë rast apo mundësi të ndryshimit të skadencës të një medikamenti. Për rastin e denoncuar nga Partia Demokratike, Spitali Nën Tereza sqaron se për nevoja administrative me qëllim diferencimin e medikamentit të skaduar është kërkuar transferimi i sasisë së medikamentit të skaduar nga një magazin në tjetrën, ndërsa siguron se sasia stoke medikamenteve të skaduara është e pandryshuar dhe se ato nuk u janë dhënë pacientëve.